Shumë të pjekur në furë, si që... Afra, Malja! A vendos të orëtën frigorifer. E tjerë, ma tregua. Ah. Përshëndetje zemrat e bukura, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim Vlog me Elin. Për ju që jeni të reja, më gjeni edhe në Instagram Vlogs me Elin, që shumë e thjesht, kështu që kush ka kohë mund të kalojë nga Instagrami. Jam vesh me këtë setin e kuq sot, edhe dje me këtë isha vesh në fakt, këto tutat ja kështu. Edhe isha vesh sepse dje bëra një mini haul, bleva dhe lule, prandaj e ngarkova pak në fillim, sepse sot isha në mëngjes, isha bëra thonjt. Bëra prap thonjt, do thoni ju prap thonjt, sepse u bën thonjt nga pastrimet, nga klori, u prishën, sepse unë nuk isha vonë as dora ashka, por dhe puna nuk ishe shumë cilësore, sinqerisht. Edhe ajo që i bëri sot, që më bën gjithmonë edhe më pranoj sot, tha se zbën, e mbylli takimin Elvira, thonjt janë prish, do t'i bëj se zbën. Edhe kështu që mi bëri thonjt sot, vajza, kështu që unë, thash do t'i bëj të kuqe, do thoni ju pse, çfarë është festat e fund vitit. Nuk e di pse, por nuk e di, më hipi një qef që dua t'i bëj të kuqe. E kuqja në këtë stin është shumë e bukur dhe shumë dominuese. Në dimër, mua më pëlqen shumë në festat e fund vitit, jo shumë e kuqe, do doja shumë më tepër bordo, për shembull tip vishnje, ajo shkon tepër. Është shumë e bukur për festat e fund vitit. Tekun, pra që më pëlqen mua, tani do doja shumë të kuqen, ose dhe lelaja, shumë e bukur, lelaja erët në vishnje, shumë e bukur, edhe French, që gjithmonë nuk del nga moda dhe zbesojt se do dalin do njëherë, thonjt French, me atë të bardhën, pra galiko, që i thonë këtu. Si do pi kafe, sot kam punë edhe me atë 2-3 letra, kam dhe shumë punë të tjera, nuk e diset që të bëj në shpi, se kam për të pastru shpinë. Okej, se pastrojt gjdo më njës me fshesën e bateri, për shumë një fshesë se zbon, një ose dy fshesa i ka shpia, para dite dhe mbas dite. Edhe gjithashtu, dua të shtyp disa ullinj, që isha të shpia tjetër, dhe një ulli i komshiut, ka kalu nga neve, nga batësja jonë, edhe duke marrë leje, edhe tha mund t'i marrë shpazi loj problemi. Unë kam ullinj, në fakt, unë nuk kam ku t'i coj edhe të mitë që i kam bërë turshi, si kam marrë nga Shqipëria, janë ulli tanë nga Shqipëria, vrejshta që kemi ne, por është një kokur ulli që është i madhe, është ta ma për ta ngrën tani. Të mendova që të marrë një qese, që të vilja pak ati dhe mora një qese, mora ca, vetëm një qese, mund them që janë si janë 2 kile. Do t'i bëj në një kavanos të madhe, do t'i shtyp, dhe do t'i bëj që t'hajnë shpejt me limon dhe vaj ulliri. Do t'i lej në ujë që t'i dalë jetina, edhe thasht t'i bëj i qikë për t'i ngrënë, tani se fillon edhe fasulja të ashtë i shpesh me hangë fasulje, edhe shkon me turshie, me ulli, me qepë, në ngordhin, gjithë si familje. Të shtunën, Fatmiri ka ditë lindjen, që unë do mundohem që videon të hethë të shtunën. Nëse nuk e hethë të shtunën, mu të hethë të djelë. Të shikoj që do bëjmë, sepse nuk e dija, do të festojmë të shtunën ditë lindjen, apo do të festojmë të djelën, sepse a i zhështë edhe në punë. Edhe të shikojmë, kështu që të shtunën, burri ka ditë lindjen. Është e shenjës peshorja, një shenjë super. Besoj se peshorja me dash shkon. Tortë vogël për burrin, ta ambulsoj çik burrin. Unë i kam marrë një dhuratë, në fakt. Dhuratën ja kam marrë dhe ja kam lënë në dollap. Një robe është, i kam marrë një xhup tek Guess, i mor një xhup shumë të mirë, e mora të bardhë me zezë. Gjë që ai të bardhë nuk e pëlqen, sepse ka halse e bën pis shumë të bardhat. Edhe unë e bleva, po e mora një mas, kam marrë large, po ai vesh extra large. Unë e mora lartë se e provova i qik vetë, thash pse jo ta marrë dhe unë i gjira se shumë i bukur. Kësho ja marrë në i gjuk lezejtë, që më në i sportiv, ja vesh më pëlqenë. Dhe ja mora një dhurat që do t'a vesh edhe unë. Edhe kam në dollap, në fakt do t'ju atregoj, tani do ikim, po do t'ju atregoj nesër ose pas nesër, do t'a atregoj, që e kam dhuratën aty. Unë e mora të hanën, kur i bie, pardje. Sot është e mërkur, që po bëj hapjen e videos, pra të hënën e kam blerë. Kështu që të hënën që lova që kisha leke, hajde, mora nga puna, kështu që thash hajde i blejmë borit një dhuratë. Do ikin pim kafe, shkojnë pim kafe në mëngjesit, kështu e kuqe, me thonjë të kuqe.
e gjithë e kuqe, vetëm se do jemi sandale të zeza. Mora dhe kafe. Ja. Edhe mora një punur nga këto të trashit, afroj pak se kam largu kamerën. Ula këtu 2 minuta se më morën telefon për punë, duhet t'i ki. Tash ke këto kolori. Edhe si u tregova i çik. Mora këta rushi për çelësat e makinës, po do ma marr jargita për çelësat e shtëpisë. Me këtë zemrën. Janë ilaç dhe janë vitamina në vete, terapi për mua. Do t'i vendos atje tek kristaliera. Mirë me ngjesi gocash, që ka marrë sot? Ka marrë extensionet për t'i vënë bisht. Atëherë me që nesër ka fat mirë ditë lindjen. Edhe do të shkoj, jo që do të marrë dhe tortën. Do të shkoj tani, sot do të shkoj ta marrë tortën. Sepse nuk e di nesër mund t'jemi jashtë, po thuj si se nesër ai nuk është se ka shumë punë. Duke qenë që e ka dhënë edhe shi, po mund ta... E ka dhënë dhe shi. Shi mund të bjeri edhe sot. Edhe sot ashtu është koha në fakt. Është gati dhe sikur po nje që po bje shi. Do të vishëm, do të bëjmë gati. Edhe doja të thoja që te kuzhina më mungon një raft. Është një raft që unë e dua për fruta perime, zërzavate. Sepse kam ato janë tre tavolina. Janë ato
tre tavolinat, pra treshtet që janë një më e madhe, një më e vogël, që janë ndërmjet njëra tjetrës që vendosen kështu. Edhe ato do i marri Fatmiri, do sepse poshtë tavolinës ti punës, do me vanë dosjet e gjithë punëve dhe do t'i rregullojmë, t'i vendosim dhe me emra dosjet, për shumull edhe skicat kujtja janë, sepse ka jashtëzakonisht shumë edhe akoma po sjellim në shtëpi. Dhe për të mos vendosë në një raft tjetër tek muri, por mos bërë asgjë në mur, menduam që të merra një raft të mirë te kuzhina dhe ato tavolinat e vogla ti vendosja po ashtu siç janë, lezetshëm, tek tavolina e tij e punës afër ose poshtë në qoshe. Edhe thash të shkoj sot të shikoj një herë tek Paketo. Paketo është tek Paketo, pra do të shkoj, ajo ka kështu rendi shtëpiake, ka shumë gjëra të bukura fantastike që unë do të filmoj pak. Më pëlqejnë shumë, pra, dhe për dekorin e shtëpisë aty është nish. Dhe materialet i kanë shumë të mira dhe janë çdo gjë është e viteve më të fundit që del, pra. Edhe do shkoj të shikoj një raft që e kam parë në internet, është ngjyrë floriri me rrota dhe me xham. Problemi është që është me xham dhe unë e kam frikën, fakt, po gjithsesi do ta marr, më pëlqen shumë se nuk dua që të marr nga ato kallçuqet edhe drurit, se kam qenë në çdo vend edhe nuk është që nga pëlqen shumë se nuk e dua dhe shumë të madh, se më zë vend edhe nuk e dua dhe të shtrenjt, se nuk ka ç'më duhet. Kështu që me këtë e gjeta me ulje dhe shumë të bukur, kështu që do shkojmë të shikojmë bashk. Edhe ka mundësi mund ta marr. Dhe kështu që do të bëhemi gati bashk, do krep çik flokët, do të bëj një make-up. Edhe do dalim tikim. Do të vesh këtë fustanin e bardhë. E kam vesh dhe një herë tjetër, ky është me kurriz jashtë, po nuk e di, shikoj mos vesh një kështu një xhaketë sipër të shikoj. Se ka fillu dhe pak shiu. Dhe bishtin. Po nuk i kam vënë kështu, i kam vënë, nuk e kam kap bisht dysh, se kjo ka dy pjesë. Dhe kam vënë vetëm këtë plastikun e trash, që mos duken shumë edhe kapset, se kjo është tjetër model e kapjes bishtit, nuk është bishti që kapet po me plokun e vet, që mos duket plastiku. Bisht kali, domethënë që quhet. E kështu Barova do bëj një çik make-upin. Dosa pak mikrofonin, shkova e mora. Edhe unaza do t'i vendos, kremin e kam vendos në fytyrë. Po nuk është që do bëj kështu si gjithmonë, që unë bëj një make-up të thjeshtë, sa më është më tepër nude. Pra tek ngjyrat e tokës jam gjithmonë, kështu kam qenë. Kur kam qenë goc, lyesha goxha shumë e buzët e faqet, doli moda. Kalemi i zi që unë kam shumë të mirë, dashka pref. Si gjithmonë, nuk gjej furçën edhe që po i kërkoj. Bëra gati, e shikoni pak, nëse kava mikrofonin. Buzët nuk i kam lyer, vetëm syt, edhe që mos biri drita, pak ruz, pra në këte mënyrë, edhe këte. Edhe do nisëm tani, do ikim me makinë, dhe unë nuk kam grënë mëngjes, që ta dini mëngjes nuk kam grënë.
Edhe do marrë edhe një kafe në dorë, pastaj nuk e di do marrë një gjë për të ngrënë apo të marrë një croissant në shtëpi se kam. Edhe nisemi, nuk e di pse, po më pëlqej ka ky bishti edhe. Po e tum sa ndej këtej, kështu ti nxjerrit çik qefin tani në shtëpi. Ja dhe fustani, me që nuk ja tregova kështu. Ky është fustani pra, dhe unë bidonin e ujitit që se kam hej, që e mbaj natën. Ndonjëherë thahet goja natën dhe prandaj e mbaj. Mbaj dhe unë dhe fatmiri, po timin se pas kam heq. Ta që do marrë dhe bidoni, ta qëjtë e dhoma. Edhe do dalim, të marim edhe torten, edhe raftin, të shikojmë dhe raftin, që të me jepë një mendima ju pëlqen apo jo. Ja, erdha në maki dhe sa mora, ja ku është torta, e ka vendosë aty dhe neve kemi një dyqan apëlsira që në apëlqin shumë, nuk e ndrojmë as një gjë, kisha mendu me e bërë vetë tortën, por nëse do të bëja vetë do dilte shumë e madhe, edhe thashtë marrë një të vogël, se ne nuk jemi shumë familje që hamë apëlsirat shumë. Adriana është pak, po prapë edhe Adriana kam një fjallë jam mundu që të mbaj largë edhe si kur i ka rallu goxha edhe se kam frikë edhe sheqerin në fakt se nuk janë dhe të mira janë të parezistueshme por dyqani i bulsirave është një dyqan që unë nuk e di të me thënë kudo që t'jem nuk bëhet fjallë që mos marrë ndonjë gjepi i ka nuk e di se kudo gjej më të mirë deri tani s'kam gjej për mua është numër një. Edhe mora tortën, do thoni ju Sara, pesha shumë e vogël, diku tek 13 euro, pra shumë e lehtë, se doja të vogël, edhe i shkrujtëm diçka, për shumë shumurime, nuk e di çfarë i shkrujti, po i shkrujti në gjuhën greke në fakt, se edhe unë harrova që t'ja shkruaja në një letër, që t'a shkruante në gërma tona, po kur mbaroja ajo që e shkruajti, atëherë më kujtua, mua thash s'ka gjë. Tani do të nisemi të të shkoj morëm tortën e buk mora, tortë mora, tani do të shkoj tek rafti, shkojmë për të marrë raftin e famshëm për t'ju atë regu. Erdhëm tek paketo, por me sa shoh, nuk e shikoj raftin, për e tregoj disa gjëra të bukra, sepse më duket se e kanë shitur, po unë do pyes njëherë. Atëherë, ma treguan, është ky këtu, që mua me leverdis shumë, shikoni pak. Shky këtu, me tre rafte dhe e verë përdore. Pra shumë e mirë, heken e ka shumë të fort dhe të këshpjeri, dhe me thonë do të verja, shumë e mirë. Më bonë shumë punë të kuzhinë. E mora, më kam putur dhe një dhurat e kjo të shanta. E mora ja dy gjera këtu për gocët, duan të hanë, ja. E vendosa brapa të i bagajji me zore kanë dhe i bagajji, sepse kisha sendilje në Adrianës, e hoqë nga bagajji e vendosa prapë këtu, se kure qëva me pastru makinën, i kështë heqë e qëni, i kështë vënë në bagajj atë ndejtëse në gocës, edhe u lodha, kam një orë me zore, e pruna në vi bagajji, se kisha edhe lodrat e plajji që si kisha heqë akoma, me a dy qadra kishë ngellë, sa doj që u lanë të makina, ato po aty. Edhe i kam vendosë këtu edhe lodrat, edhe sëndiljen, lodrat i kam vendosë të mbrapa sëndiljes, edhe do nisemi tani, sepse sinqerisht të përra u indjers. Do të shkoj e të gatuaj, do të bëj një pulë këshu të pjekur në furë, si që është e gjithë, do të marinoj, edhe do të bëj në furë. Gjithashtu patatet skuqura nuk e di tani si t'ua bëj, sepse gocat më kërkojnë patatet skuqura në tigan, i kanë qef, dhe të shikoj që do bëj, sepse në mbrëmje edhe do të dalim, edhe kështu që do të hajmë ndonjë gjë kështu, jo gjellëra gjëra, por gjëra të skuqura. Erdha në shtëpi, do ta vendos tortën në frigorifer edhe kjo ishte dhurata që erdhi me atë raftin. Më kishte dhënë fut këtë lule. Unë do ta hap pak kështu edhe mund ta vendos te balkoni. Le të qëndroj kjo të paktën. Nuk e di ta vendos tavolina pak sepse ato kam natyralet, po do ta vendos edhe këta me një cep. Kam vendos ujnë këtu, se po kam kamera në dorë dhe lëviz dora, po zije, do vendos pullën, e kam hap, do t'i bi me qekiq këtu, do ndrojem pak si jam me fustan, do t'i bi këtu me qekiq, do t'a hap mirë, do t'a marinoj, më pas do t'a vendos këtu, pra nuk do t'a zije shumë një val, edhe do t'a pjek, do t'a marinoj, pastaj që t'a pjek, t'a vendos në furë.
vetë me limon, tani do ta pjek. Ta vendos në furrë edhe marinimi. E poqja me sallatra dhe patatet skuqura dhe gati. Unë e pastrova një herë, po t'ja dhe një herë këtu te kuzhina. Vendos frutat, edhe pak perime që kam këtu. Këto nuk janë gjitha njësoj, por tani për tani nuk është që do marrë ndonjë gjë për t'i bërë njësoj. Me që e kam thëmë shpesh edhe e them tek shpia. Kështu që dorin si dorin do bëjmë pas. Këtu në fakt poshtë, me që është gjam, thash vendos në një letër t'im letë nga poshtë, me në një letër alumini. Këtu kam vendosë bidona vajulliri, kemi dhe bidon rakik shumë e prilatsh. Këto janë gjitha nga Shqipëria, si të shikoni, janë dhe bidonat, që atë Coca-Cola vësët limonatave, që i kam vendosë. Këtu kam e ulli, këtu që do t'i shtyp ca ulli. Kam marrë dhe këte që është ajo që vendoset lavaman, kjo që lanë zarzavatet, perimet, frutat, që hapet këtu anash, e vendosë të lavamani. Unë nuk e kam tregu, doja tregoj në një nga videot vlogit e mija. Gjithashtu kemi edhe këtu frutat, edhe disa fruta dhe këto domatet, pra, që unë i kam vendosë, kam edhe dhe carë aty në fakt, se do t'i qaj. Edhe kjo ishte rafti, do me thënë, kjo rafti këtu. Kurse ato mbajtësen aty e kam për kartopeceta, gjë që do vendosë kartopeceta në madhe, ato rolote me dhaja. Edhe më ndimon shumë, aty nuk e kam taku tek frigoriferi, anash, shu që më pëlqenë. Këtu do të bëjë disa ulli, këto janë ullit e Shqipërisë, këto këtu. Edhe i kam vendosë të kjo plasmasi këtu që e kam larë, do t'i hapë. Këto do bëjë ndryshe, për shumë do t'i nëzi, vetëm kaqëja, kjo për shumë ka marë pak në gjyrë. Këto do bëjë me fi, se do t'jenë ulli që do të qëndrojnë pak gjatë. Do të nëzijem pak fare, këtu do të rudhosem pak, më pas do t'i vendosë në shlirë, di bëjë shlirë, edhe do dalin super të mira. Vjera ime i bënte shumë të mira ullit, në fakt, sa unë nuk mundem do t'i bëja shtë mira, do mundohem, po nuk besoj, kështë dorën shumë të mirë për ullit. Ta që shalë ka nga? This is Bamba Kakërpana Pola, regalos padunas për Para se ta mbyll, do t'ju tregoj pak disa veshje që unë i kisha vesh në Reels, që bëra një Reels, dhe ju kam dhënë fjallën në Instagram, në mesajës që do t'ju tregoj, se çfarë kisha bler. Me gjithë se kam shtu dhe 2-3 tjera këtu, që nuk i kisha bler ato ditë. Kjo është tegin i parë, do t'a heqë, pa me dosë që këtë olam i këte. Edhe do t'ju tregoj sa i gjëra të bukura, si pjellit. Do të tregoj xhupin e fatmir nga Guess. Etiketa ishte me mërthec, gjelpan kapse që quhet, dhe ja kam heqë, nuk e di se nga kam lënë aty. Edhe është ky xhupi këtu që mua pëlqeu shumë. Është ky bardhi. I kishte xhepat e thellë goxha. Edhe këtë kapuçin, pra më pëlqeu si material. Këtë do ta varë. Do t'i tregoj edhe këtë nga është kjo tani pardesy, do t'i thoja, është kjo këtu nga Zara, që është e gjatë, një material super. Edhe kësa e kam heqë etiketën, do t'i tregoj këtë bluzën, që është shumë e bukur për në mbrëmje e Zarës. Ka ngel fia, se etiketa nuk e di, e kam heqë, nuk është veshur asnjëherë. Për në mbrëmje do të tregoj këtë setin e këtë xhaketën e shkurtër, pa e kam marrë me gjithë varsën dhe te varsa kam vendosur funin, këtë fundin e keni parë. Jan pantallonat me këtë pjesën e bardh tek beli, xhaketa është e shkurtër me cepa, pra është ky seti këtu. Ky fustani që është për këtë stin,
edhe me xhaketë edhe me një xhibox të shkurtër, do të shkonte shumë edhe me këtë ripin, pra ka këtë ngjyrën e tullës. Ky është një fustan i bardhë që mund ta vesh për ditëlindjen e fëmijës kur dalim në mbrëmje. Ky është me temina i shkurtër dhe është fantastik fare me moto shkurtra. Është copë plot. Gjithashtu për festat e fund vitit tek Zara mora edhe këtë që do ma shikoni veshur. Edhe ky që është fantastik, shumë i bukur, po i Zaras është ky. Më pëlqeu shumë. Megjithse unë tek rrjellsat i kam veshur gjithashtu dhe këtë setin jelek me tuta që janë të trikotuara për dimër. Pra ky këtu. Këto ishin disa nga veshit, është dhe një set në gjurë boqielli, copë e derdhur, po më duket se e kam vendosë në lavatrice për tala. Kështu që do bëjmë bylljen dhe do të shihemi në next video, në videon tjetër. Deri atyre, mirupafshi, bye bye.